Nëse lexon mediat në një linjë me Erjon Velien dhe ato pro mazhorancës, ka disa kohë që në Top për herë të parë pas shumë vitesh nuk kam gazetar dhe analist që mbështesin atë në mandatin e tretë, por tani kemi 80 vjeçar. E këto janë njohje apo më mirë të themi fosile të regjimit të vjetër edhe pse jo të gjithë janë të implikuar në problemet e rënda të diktaturës, por disa po. Për shembull, Lalin e mbështeti një emër i njohur si Diana Çuli, një shkrimtare e cila përveç talentit të saj është e njohur për një ekspertizë që ndikoi në dënimin e Wilson Bloshmit dhe Gens Lekës. Përveç Diana Çulit vijoi një mbështetje breshërie Fatos Tarifës, apo edhe Bedri Islamit e të tjerë që shkruaj në një media të sëmajtës ekstreme. Në mandatin e shkuar kemi parë që Lali ka pasur mbështetës Valbona Selindllarin, Elifarën, Enida Tarifën e të tjerë, pra njerëz që i drejtohen një elektorat i gri, por jo gjyshërit që dihet se votojnë Partinë Socialiste madje edhe përpara vitit 92. Kjo lëvizje e Veliajt nuk është gjë tjetër veç se një panik që ai ka tek elektorati i majt, i cili prej kohësh e ka humbur besimin ndaj kryebashkiakut të PS-s, pasi jo vetëm Edi Rama, por edhe Erjon Veliaj po konsiderohen për ditë më shumë si politikan të pasurve, të elitës, të establishmentit, të cilët vetëm votat i marrin nga socialistët, por që një ditë pas zgjedhjeve u kthejnë krahat. Në një sondazh që PS ka zhvilluar ndër votuesit më besnik të saj në vite, ka gjetur një vrim të zezë aq të madhe sa mund të rrezikojë fitoren e PS-s. E ky sondazh e ka gjetur këtë vrim jo vetëm në Kamës dhe Paskuqan, por edhe në njësi numër 5 në Tiranë që quhet Stalingradi Socialist apo njësia 7 që i thon Bologna. Në zgjedhjet e 25 prillit 2021, njësia 5 dhe njësia 7 ka pasur një rënje drastike të votave të majta. Dhe kjo jo thjesht për shkak të vdekjes së votuesve të moshuar e besnik, por edhe prej zhgënjimit fëmijëve dhe nipave të tyre. E ky zhvillim po shihet si trend që e ka çuar në panik Erjon Veliajn, edhe për faktin se ai nuk ka një marrëdhënie të mirë me socialistët bio në Tiranë. Ndaj po kërkon nga të gjithë emrat e vjetër një mbështetje të dëshpëruar, por që është më shumë një lëvizje elitare dhe jo prej njerëzve, sepse Veliaj ende nuk e ka mësuar apo nuk e pëlqen që të takojë socialistët e vjetër, nga që nuk i honep zdot ashtu si shefi i tij. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.